Asgjë të përbashkët nuk ka brendësia e zonës së plazhit të madh në Durrës me një qytet që ofron turizëm detar dhe që synon turizëm të qëndrueshëm. Në brendësitë e lagjes me numër 13 në Durrës, panorama që shfaqet është kjo. Inerte të hedhura shkujdesur në përrug, rrug me gropa dhe mbetje urbane. Operatori Adrianet Televizion ka fokusuar mes ditën e së hënës gjendjen. E gjithë zona këtu është mbushur me pallate dhe banesa private. Gjatë gjithë stinës së verës, këtu apartamente jepen me qira ditore për pushuesit kryesisht nga Kosova dhe Maqedonia. Pamja që ofrohet këtë fillim muaj prill është kjo. Ajo që urohet dhe shpresohet është që të merre masa për të bërë sado pak në përmirësim të infrastrukturës, pasi qendja këtu është skandaloze, siç dhe mund të shihet.